Këto të dhëna nga sistemi janë fshirë të gjitha. Ai që ka mundur të shpëtojë diçka dhe është treguar pak më i shkathët, ka qenë ai që materialet i ka patur dhe në USB apo në flesh, siç i ka patur dhe më vete jashtë magazinës së madhe. Dhe ka mundur që ti ato informacione dhe të dhëna, të cilat janë pikërisht DZA, që quhen dosje zbulimit të autorit, që janë më elementare dhe më kritike për çështjet më sensitive, të paktën të siguroj ato materiale. Pjesa tjetër është fshirë dhe askush nuk përgjigjet për të. Asnjë nuk jep llogari se ku kanë shkuar këto informacione, a do të rikuperohen më këto informacione, a do të sillen më pavarësisht se në zyrat e komisariateve dhe drejtorive vendore, nga Saranda deri në Tropoj, për ditë fiken dhe ngrihen dhe rindizen kompjuterat, por asgjë nuk rikuperohet më mbrapsht. Ajo që unë kam mundur... Fal, Anduena, ka një gjë. Ai që ka mundur t'i shpëtoj të dhënat për shkak se i ka mbajtur në flesh ose në një dosje në vetë, le ta themi, i ka shpëtuar për t'i patur vetë, por nuk i ka mbrojtur nga hakerimi që atë informacion ta disponojnë ata që kanë marrë të dhënat e sistemit dhe që mund të ekspozohen një ditë. Jo, sepse askush nuk i ka vënë dijeni këta punonjës policie apo këto drejtori vendore apo këto komisariate që kompjuterat do fiken një ditë apo ky mikrob do të hyjë në kompjuterat e tyre, do të vazhdojë të fshi të vjetë materiale dhe këto materialet mos rikuperohen më. Nuk kanë qenë, askush s'ka qenë i përgatitur për këtë gjë. Ne kemi dëgjuar, para se të ndodhte kjo histori, ne kemi dëgjuar që disa hakersa sërb kanë sulmuar institucionet shqiptare dhe u fol në atë kohë. Unë paktën... Ministri më duket, pati... Jo vetëm në Ministrinë e Mbrojtjes, po pati një tentativë në Ministrinë e Mbrojtjes, po? Radio Televizioni Publik Shqiptar. Po edhe në Radio Televizioni Publik. Edhe një media tjetër. Dhe përpjekjet e para kanë qenë për të futur në media, për të marrë disa informacione nga mediat. Dhe më pas, i gjithë, unë nuk e di a ka dalë kjo e dhënë, unë di që e para që është sulmuar nga hakerimi, ka qenë Ministria e Drejtësisë, pikërisht ka ardhur një email në një punonjës të kësaj ministrie, i cili ka hapur materialin, dhe ky mikro pastaj është hapur në të gjithë sistemin, dhe i pari që është atakuar, ka qenë Regjistri Kombëtar i Notarëve. Për të shkuar më pas tek pronat dhe pastaj për të përhapur në të gjitha institucionet, më pas për të shkuar dhe tek policia e shtetit dhe tek materialet sensitive që ka ajo. Ajo që unë ka mundur tjetër të siguroj, paktën nga kontaktet që ne kemi dhe përpiqemi që të informohemi edhe nga punonjësit të cilët punojnë çdo ditë brenda këtyre komisariateve, është fakti që këto të dhëna tashmë janë në duart e hakersave. Sa janë iranian, se janë serb, se janë turq, Rus, janë gjithë bashkë. Kolumbian mund të jenë nga çdo vend. Kjo pritet që të hetohet. Dim tjetër që Intracomi, i cili është dhe gjithë firma e cila ka marrë përsipër strukturën për ta shtruar strukturën e Teamsit edhe shërbimeve të tjera në policinë e shtetit, është vetëm Maja Esbergut. Pasi via fundore ose firma fundore për të cilën nuk flitet dhe nuk jepet material, është rusa.